Qësë atje jetë është punë, puna jetë, pa punë nuk o jetë. Me 40 cent do ble. Kuajse në çdo shtet të Kosovës është një vend ku arrin të shehesh dhe të shijosh ushqim të jashtëzakonshëm. Pikërisht në shtetin e Lipjanit, së fundmi, një iri ka vendosur që të gjitha kursimet e tija në Gjermani të shfrytëzoj për krijuar diçka të vogël, po që në fakt ka marrur zemrat e gjithë lipjanazve. Se kush është Zaziki, e se çka e bën veçan këtë vend, dhe ta ndisi për mes intervistës që do ta zhvilloj me të, e në faktin po e shoh se atje puna është të shku flok. Mirë së gjatë në Lipjan. Përshëndetje, mirë së keni ardhë. A e lodhë? A e një mirë ka pak. Se për të që nuk jetë unojnë. Për të ashtë dëhet që të ka ardhë? Duhet, a? Duhet. Pra zikë sa vjeqartë kemi? 26 vjetë. 26 vjetë. Tregojmë qysh e more idejnë dhe iniciativën me hotë një diçka tjilë në Lipjan që e këndru një par loje. Kë gja, e? Ju më nuk vëlla me ndru pak loje në mi bo pak ma interesant se punë e restorant nuk e që së është keqë edhe restorant edhe fast food e tjera, apo vishkëm posë qëtë me pru një farë ambienti pak ma ndryshe për Lipjonin, edhe me pru një farë frime pak ma tre. Unë kam dy gjyshë Zaziki, është këtë për i Gjermanisë, ha? Po, jëmë bon pak anena, jëmë këthy, e këmë borë një ideja atje, këmë këna vjetë dhe sajnë edhe në atje. Një vjetë, a si krejt ka pak? Këtë krejt ka pak, edhe shtë. Aja ka vlejt që e këthy në Kosovë, në Lipjan? Për fillim një herë mirë, tani këshyrim me ku të është këshyrim rezultatin, se na jena fillim. E besoj që ja ka vlejt, është mirë, pëse ju për venin tënë që mund është me ofru edhe që mund është me po edhe me bu, është mirë. Ti përmendë në fakt që edhe më duket se dhe punë edhe në restorant bëjnë, apo? Po, i bëj dy puna i bëj, paradite, në rrimin e paradite se kam një restorant home, edhe mazite punoj këtu me familjartë, me pjestarë fjani, familjes që përnojnë në temën. Okej, okay, qysh për duke të datë, qysh për unë është me adonë me bu dyat një të ngu? Valoj vullneti, përkushtimi edhe pak e dukit punë, edhe kje punë për më dënë mu, edhe kam qef me bu diska të mirë, me okay. Qyrë me nëzirë një kualitet mirë. Ma shta vanuhet pak përësia o shimi, po do të me dolli diska pak, shtu si pak si ma shpejt. Pak si ma shpejt, qështë, da? Po. Hajë dërëdhëm përësia goti, e? Po ne përshë që kërkesa aki këgja shumë kështu prej Lipjanas, dhe që është pretën? Me Lipjanas më kam prej shumë mirë, nuk është që më kam prej keq. Lipjoni është shumë qëteti bukur, qëteti mirë, edhe këtë janë shumë njës qëtë. Shpo ti qa më dhonë për Lipjonin... Dhe sa orë i bëni zakonisht pune këtu? Me sinë se të rëgove që je vetëm në periudën e paraditës? Normalisht të tur i bëj paradit e puna tje, edhe këtu më bja një të tur të mira me punu. Edhe mirë nuk o kesh. Normalisht e qelën prej orës 10 me nxesit dhe një ora një më 10. Me rast e shtyna edhe pak nëse vjena i farë mishteri e që përna vindë, për mishteri i kena prej Shkupit. Prej Shkupit e të posta shumë. Tiron, Prishtina ofër më këtu për 2 minuta po vinë. Do të kanë dëgju edhe vendet kanë dëgju, po, të kanë dëgju edhe vendet në Evropë atje, ka shumë njerës që më shkojnë, më thirin, kena me orë mi shiju, kena me orë mi provu ushimet e tua. E qaj bën ka së veçanta këtu ushimet tua, Zezike? Po ju më numë ju prështot edhe pak veni, të nuk është që i bëjt diçka pak special, për jëndë dësa në këtu pak sekret që nuk mujna mi të regu kej. E tani me ku, besoj që kena mi të regu, po njerë për presa edhe pak të i takë shyrëm. Tani kena mi bëhe dësa në tjera, kena mi ndrodhe menyën, kena mi bëhe shumë sen e tjera. Risi, do me thonë, du të ketë gjatë gjithë ku? Po, ka, gjithë ku është. Okej. Okay. Të regëm se so harinin do shta me përfitu, si familje për i kësoj punë, do zike. Se është një punë që, në faktë, në e poshë dhe qmime, në kjenë shumë kjarë, da? Jënë përshpashme për Lipjanin. Po, për qatu i më shku, me qatu i qmime më përshtot pak edhe vendit. E këmë të cikë edhe në përdo intervista, ju mënuen me shku një fare klasifikimi i bret. Me bu një farë pagese, për marrë shemën tash, këtë qikën burger klasikë, është vetëm 2 euro, qikini, edhe që atë 2 euro më të mi posë si një i vogël, si një i madhë, si një ma i më shumë, edhe si fillim të mujtë, si mes mujtë, edhe si më barend të mujtë, e ko qatë dy shëngjet. E që atë ju më në me nëzirë të shka që, a bide një rrugës unë, të ju në temës i të shka vishë më nëshë më nëllë, me kopë ushqimin edhe me ikë.
Atje përmendit që këtu, në fakt, e gjendimin edhe familje. Syshe prietën, idejnë tonde, edhe a ishin përkras nga idejnë tonde? Në fillim, ja ku nga du idejnë, nuk e që ju ka pëlqy shumë, se këtu pak mentalitet ja pak më ndryshe, mu ka në Evropë, këtje se sistem tjetër, se që tu e bën bukën, që tu e hanë rrugë, ja bëdhen është pak ma sistem tjetër. E këtu ta është do përprejsi mirë dhe edhe ju, po nuk e kam e në munoj, nuk po mira me komendit negative. Heq, e dhe ishë përpunoj për jetë si përvora. Familia apo janë përkras? Familia janë shumë përkras, të në kuhën, fillin nuk kanë përpër, nuk kanë supërtu shumë, se me neshin që... Ski me jadoll, a? Nuk kam jadoll, po e kum njuftë edhe vetën një punë, në kjusë edhe momin, e kum kushinjere që e punën këtë punë, edhe tani me ku të punu, të e bot, tash i kam këto. E ki tamam profesion. Tregam, përsa vite që ndruve në Gjermani? Nuk kom qëndru shumë vite atje, jim kona për vizita, se shkoj mrena viti shumë shpesh, shkoj, edhe jim shku si edhe maherët, e nuk jetoj bash atje. Vi shkoj të familjorët vikend që jim kona. Jem levizi gjatë gjithë kohë? Po, gjithë, jem levizi. A me ndonë dhe i herë, batë për qenë, dështë a i tesa që buhet atje? Tesa është si këtu si atje, jetë është punë, puna jetë, pa punë nuk o jetë, edhe menej që... Ku dush me jetu nësë një pëntur edhe nëse menëm për një tarë me diçka, si këtu si atje më nëshme kryu vetë. Nëse ki ideja, nëse punën edhe me njerës mirë, nëse punën edhe me njerës që të bështesin, po dhe nëse nuk bështesin, bëj fort, kapi kont edhe hec. Hec vetë, a? Hec vetë. Të shdoqë shumë e investu në këtë makinë, për i thamë qëto me qinë se e kitë po, investu? Po, qitë imbis e makinë kam jënë që shdu shqu jekë, më karo me investu e një 17.000 euro, po. 17.000. Po, bos do kursime dhe sene, po. Ka e prej këta pak ma shumë, po mire qëtë. Ky furja është që për i me u blej me 40 cent. Ku më thonë me një me dëvene. Me 40 cent u blej, se nuk i kumë posë qatu financën, nuk i kumë posë. Edhe kumë po internet për një shukët, dhe kumë posë si ide, e kumë po idejnë atje që kumë morë. Edhe kumë blirë me 40 cent gjep, e kumë për pazar me 40 cent gjep. Ta është për ju vjen interesant njerëzit, po që ashtu ka ndodhë. Ta është i rëzika, a i hem bërqë, a i bënë, ma vojnë. Qështë i bënë, a ti nuk dhjetë, a? Qështë i bënë, ti do të me hejtë, ta një me ku ti e shetë rezultatin. Për ma si jena për fillim shumë mirësht. Cili kishë me qeni një mesajë, një gjuali të ri, për i një në vendit tonë, një gjuali që përpunan, së mundore, në fakt pari një botë dypur edhe e spëllodhet. Po nëse punën qatë punë dhe nëse dënë dhe nëse ki fokus punës, okej, këtë javën, apo kuptoj, normal, është një vikend që nga pëshojnë, anë i dille e kena e mbyllëm edhe ka me pëshëm atje, por gjatë ku është të për ditë, nuk bënë më nalë, punë dhe bënë shumë i furt. Edhe më smenojnë që për një vjetë ose dy më nëshë më bënë e farë eksperti. Do të bënu shumë vite për një punë, shumë të të mërë zanotë dhe do të dëhet me ngu njës që janë matëmlajse të, që të shilojnë, që të vëzojnë edhe që dojnë shilat mira për me punu. Amo ti më së të rëzë edhe pse dikush të e ki bo keqë, e ki bo mirë, ti apet vazhdo për misë e njëri gabën. Edhe për si cilit gabim më nëshme bu diçka pak ma mirë. Për cilës mosh ke qenë atë në punë edhe gjatë gjithkohës ke punë? Muj me thonë më konë shumë i vogël, shumë i vogël më konë, po nuk përdi sakt parafërsisht, për më mindë të kërë emocioni shtaj se... Nuk po ti kur gjoa? Nuk po ti kur gjoa, mi në fanë shumë i dojnë. Qa kime na preferu me përvuna për jushimeve që ti bënë? Qa bënë i masi mirë të? Êshtë nona? Nona. Po besaj ti ke qenë shtylla kryesore, a? Po, që dhe më ndështejnë, ka po të shjetë i fillimin, ma bja ke lojna, një hata shumë të vera, si më në e pe kaluja, pe provoj, edhe pa të shirja pe loj, ta shte i kisme që shkaluja. A po gëzohë shek i djali në Kosovë dhe që po mënam për Kosovën? Po, po mënë ka Kosovën mirë, për momentit dhe rejtash, po të duma, po, isha Allah shkëm që shkëm mirë dhe rejtash, ta shta shkëm.